Hello everybody. How are you today? I'm presenting you today's English topic. Today's topic will be a grammar one. We are going to speak about comparatives and superlatives. Pra do flasim sot për shkallën krahasore dhe sipërore të mbiemrave. Okay, let's start with the learning outcomes. Pra, me rezultatet e të nxënit fillim. The student says what comparatives and superlatives are, pra thot se çfarë janë krahasore dhe sipërorja. Uses properly the comparatives and superlative, i pra i përdor në mënyrë të saktë shkallën krahasore dhe sipërore. Speaks about famous people using comparatives and superlatives. Pra flet për njerëzit e famshëm duke përdorur shkallën krahasore dhe sipërore të mbiemrave. We have got some key vocabulary, pra fjalët kyçe të këtij mësimi. Comparative, superlative, consonant, vowel, syllable. These are the key vocabulary. Now, as I said, we are going to speak about comparative and superlative form or degree of adjectives. Pra, si që thashë edhe më parë, do flasim pra për shkallët e mbiemrit, shkallën krahasore dhe sipërore. Comparatives and superlatives are used to compare people, places or things. Pra të dyja, edhe krahasorja edhe sipërorja, përdoren për të krahasuar pra njerëz, vende ose sende. We have got 3 animals in here, in the photos. Pra shikoni kemi 3 kafsh në foto. The first one is the dog. We have got a horse and an elephant. Now we are going to compare them with each other. Pra, do I krahasojmë këto 3 kafshët. A dog is faster than an elephant. Okay, which is the adjective in here? The adjective is faster. Pra, një qen është më i shpejt se sa një elefant. Pra, kjo fjali ka mbiemrin fast, që ka bërë faster, pra shikoni kemi shtuar erë, dhe është kthyer në krahasore. Pra, është comparative. A comparative compares two things with each other. Pra, shkalla krahasore, mbiemri në shkallën krahasore, krahason dy gjëra me njëra tjetrën, ose dy sende, ose dy kafsh, pra çka kemi krahasuar këtu? Kemi krahasuar në këtë rast qenin, pra dog, me elefantin, an elephant. Mbani mend, gjithmonë mbas mbiemrit në shkallën krahasore përdorim than. Pra, a dog is faster than an elephant. Pra gjithmonë do e përdorim than mbas mbiemrit në shkallën krahasore. Okay, let's look at the second sentence. Let's shikojmë fjalinë e dytë tani. The horse is the fastest of the 3 animals. Pra, kali është më i shpejti nga këto 3 kafsh. The adjective in this case is the fastest. Pra, mbiemri në këtë rast është the fastest, pra më i shpejti. Dhe është në shkallën sipërore, pra superlative. When do we use the superlative? We use a superlative to compare one thing to all the others in the same group. Pra, e përdorim shkallën sipërore për të krahasuar një gjë, pra një send, një njeri, ose një kafsh me gjithë grupin. Shikoni, pra kemi krahasuar kalin me të treja kafshët, pra si që thamë, kali është më i shpejti nga të 3 kafshët. Pra, edhe njerë, përdorim krahasoren për të krahasuar një send, një kafsh ose një njeri me një tjetër, dhe përdorim sipëroren për të krahasuar një send, një kafsh ose një njeri me gjithë grupin. E kemi qartë përdorimin? Okay, but how do we form the comparative and superlatives? Pra, si formojmë ne tani shkallën krahasore dhe sipërore? We have got some ways of forming the superlative and comparative. Pra kemi disa mënyra për t'i
për formimin e krahasores dhe sipërores në anglisht. We have got one syllable adjectives, pra kemi mbiemra me një rokje dhe kemi two or more syllable adjectives, pra mbiemra me dy ose më shumë rokje. Për mbiemrat me një rokje, shikoni, kemi fast, kemi dhe short, pra fast i shpejt, short i shkurtër. Këto dy mbiemra kam marrë unë, janë të dyja një roksh, edhe janë mbiemra të shkurtër. We form the comparative by adding er, by adding er, at the end of the adjective. And we form the superlative by adding est at the end of the adjective. Fast, faster in the comparative form, and the fastest in superlative. The same way with short, e njëjta gjë pra edhe me short. Short, shorter, the shortest. Okay. The dog is faster than the elephant. Pra qeni është më shpejt se sa elefanti. And superlative, the horse is the fastest of the three animals. Okay. Now, for one syllable adjectives ending in e, we add just r for the comparative and st for the superlative. Pra, nëse kemi një mbiemër të shkurtër, pra me një rokje që mbarojnë me e në fund, atëherë kur të shtojmë mbaresën e krahasores dhe sipërores, nuk do shtojmë er, po të shtojmë vetëm r për krahasore dhe nuk do shtojmë st, po të shtojmë vetëm st për sipërore, sepse e ka vetë mbiemri e në fund. Për shembull, nice, nicer, the nicest. For one-syllable adjectives that have the following pattern, consonant plus short vowel plus consonant, we double the last consonant and add er for the comparative and est for the superlative. Pra, nëse kemi një mbiemër, një roksh të shkurtër, pra, dhe ka tre shkronjat e fundit bashkëtingëllore plus zanore shkurtër plus bashkëtingëllore, atëherë kur e kalojmë në krahasore dhe sipërore, e dyfishojmë bashkëtingëlloren e fundit dhe i shtojmë er për krahasore dhe est për sipërore. Për shembull, kemi big. Shikoni, b bashkëtingëllore, i big, pra i e shkurtër dhe g bashkëtingëllore. Atëherë do dyfishojmë, tham, bashkëtingëlloren e fundit. E shkruajmë b i g g r. Shifni? Pra big, bigger, the biggest. For two-syllable adjectives ending in y, we remove the y and add i, e, r. Pra, për mbiemrat me dy rokje që mbarojnë me y në fund. Pra, vetëm këtë rast mbiemrat dy rokje që mbarojnë me y, kur e kalojmë në krahasore, i heqim y-n dhe i shtojmë ir, and kur e kalojmë në sipërore, pra i heqim përsëri y-n dhe shtojmë est. Pra kemi happy, mbaron me y. Shikoni si ka kaluar. Happier, the happiest. Okay. These were the rules for short adjectives. Pra këto ishin rregullat e formimit të krahasore dhe sipërores për mbiemrat e shkurtër. Okay. Now we have got another group of adjectives. Tani kemi një grup tjetër mbiemrash, pra two or more syllables adjectives. Pra mbiemra me dy ose më shumë rokje ose long adjectives, pra mbiemra të gjatë. Edhe kam marrë përsëri dy raste unë. Beautiful, pra i bukur e bukur, dhe expensive e shtrenjtë. Tani kujdes, nuk përdorim pra pashtesa, pra mbaresa për formuar krahasoren dhe sipëroren, por përdorim parafjalë. Shikoni? Beautiful, more, pra përdorim more për të bërë krahasoren, vendosim more për pranë mbiemrit, dhe the most për sipëroren. Pra beautiful, more beautiful in comparative form and the most beautiful in superlative. Or expensive,
more expensive, the most expensive. Okay, I've given you two examples in here. In comparative, a motorbike is more expensive than a bike. Pra, një motor është më i shtrenjtë se sa një bicikletë. Which is the adjective? The adjective is more expensive. In which degree it is? Is it? It's in comparative. Pra është në krahasore. Pra more plus mbiemri. Okay, let's look at the second example. Shohim rastin e dytë. The plane is the most expensive way to travel. Pra, avioni është mjeti më i shtrenjtë për të udhëtuar. Pra, këtë rast kemi the plane dhe me çfarë e krahasojmë? E krahasojmë me gjithë mjetet, pra shikoni. So, the adjective is in superlative form. Pra, është në sipërore. The most plus adjective. Okay. We have got another small groups of adjective which is called irregular adjective. Pra, kemi edhe një grup të fundit, një grup mbiemrash, të cilat quhen mbiemrat e paregullt. Why do we call this adjective irregular ones? We call them irregular because they change form when we want to make the comparative and superlative form of them. Pra, sepse i quhen të paregullt, pra sepse kur i kalojmë në krahasore dhe sipërore, ato ndryshojnë komplet formën e tyre. Shikoni dy shembuj këtu. Good, pra i mirë, better, më i mirë, dhe the best, më i miri. Or bad, i keq. Worse, më i keq, the worst, më i keqi. Pra shikoni, ndryshojnë formën dhe nuk i përmbajnë as rregullit me prapashtesë dhe as rregullit me parafjalë. Okay, two examples. Comparative, listen to music is better than playing video games. Pra të dëgjosh muzikë është më mirë se sa të luash videolojra. Superlative, reading books is the best of all. Pra të lexosh libra është gjëja më e mirë, pra që mund të bësh. Po flasim për kohën e libra. Okay. This was all about comparative and superlative form. I hope you are all clear. Pra shpresoj të jeni qartë gjithë. Kjo ishte shpjegimi i krahasores dhe sipërores së mbiemrave në anglisht. Now you are going to open your books on page 79. Pra do i hapni librat faqen 79. You are going to work with the exercises one by one. Pra do punoni me gjithë ushtrimet një nga një. After you finish them, you will send them to me to check your answers. Pra pasi të mbaroni ushtrimet, do më dërgoni mua me foto që të kontrolloj përgjigjet tuaja. Exercise number 11 will be your homework for next time. Pra ushtrimi 11 do jetë detyra juaj e shtëpisë për herën e ardhshme. Okay, thank you very much for your attention. If you have any questions, please ask me and I will answer you in our WhatsApp group. Goodbye.